Edhe pse shkon në përdasma, e ke bo një kongë për nuset e sodit, i ke kritiku pak. E kom bo atë kongë se si jom bo vjerë vetë halo. Po ti shkon të nuset. Unë atë kongë e kom këdu, ajo është kongë e vjetër, shumë e vjetër. Kur e kom dëgju, se them drejten, unë e shumë ko nuk kom mujtë mu bindë me këndu kongë nuseve, kongë kona gjegjeve, se kam këndu kretë diçka tjetër. Edhe deri sa u binda dhe thash, po e bëj dhe unë një kongë për nuset. Po e kam bo të thash, e kam bo se vjehër nuk jam bo hala. Kam nga betët edhe kur të bësh vjehër. I thom kam që e në rejate. S'kam vi qka është. Tani kam kongë, shumë kam punu, shumë kongë. Distanca nga Kosova, nga përgjithësi trojës shqiptare, të kam bajtur edhe largë muzikës? Po, muzika, dhe me thonë për këngëtarin, unë e shumë herë thomë, po deshe të vdesësh një artist, largoje prej vendit vetë. Për mu, ka qenë shumë e rëndë kërë jom largu, një herë që e lash vendin, pasaj skenën, edhe shumë e zorshme me mbajtë. Mirë po, une nuk jam dalë asë njëherë, unë kam këndu edhe në Amerikë, kam bajt edhe koncerte, dhe në kohën kur Kosova kishte nevoj, kemi bajt koncerte humanitare shumë. E unë nuk ndoj veç në New York, po jam e angazhu me, dhe më thonë, në të gjitha shtetet e Amerikës. Asë njëherë nuk e patur shkëputje kështu, nuk e patur ndë një moment që... Jo, për 8 vite, dhe më thonë, nuk kam mujtë më ardhë këtu, në Kosovë. Pas luftë e erdha, që ishte intervista ime e parë me juve, në RTK, pas luftë e erdha edhe vazhdova. Mirë po, me thonë, drejtë që edhe pas luftë kishtin ndryshu gjonat shumë. Si të duket sot muzika që kultivohet e këne? Me keqë ardhje e them që muzika ka ndryshu shumë. Ka që këngëtar, ka muzicient shumë të mire, ka këngëtar, akoma që e mbajnë muzikën shqipe gjallë. Po shumë, ta shtim duket se ma shumë ashtu, pa muzika se sa të ndëgju. E shoa dhe vetë. Po me shprez gjithmonë që do të ndryshojnë gjanat. Do të ndryshojnë gjanat. A këndon një këngë që emocionohesh sahir që e këndonë? Po, që rënqethësh, përshka këtë tekstit, emocionit që ta përcjellë? E këndoj gjithmonë këtë kongën Erdha nanu nga gurbeti. Ajo nuk është kongë imja, po e kam këndu shumë herë. Edhe ajo gjithmonë me emocionon kër e këndoj. Ka shumë kongë, ka shumë kongë, edhe kongë patriotike. Të thashe edhe pse jemi në liri, prap kur i ndëgjoj, prap emocionohem.